Terala është arrestuar me urdhër të SPAK, akuzohet për një tender 322 milion lek të ujësjellësit të këtij qyteti dhe shumë abuzime të tjera të detyrës. Si qëndron historia e tij? Në fakt, lajmi për arrestimin e Lefterallës, unë mos gaboj kam gjetur diku di nga ora 20:30. Dhe në momentet e para, kundër reagimi ishte që kjo s'është ende nuk është e vërtet, ky person është duke ngrënë darkë, madje më ka marrë njësë nga bulqiza, duke këm ngulur që shikon se s'është e vërtet, plus kolegët në media tjera që shikon nuk po verifikojnë ko bëhe, deri sa diku mbas orës, besojnë mbas orës 23, filloi pastaj të qarkullonte lajmi, jo vetëm që është arrestuar Lefter Alla, por bashkë me të dhe 12 persona të tjerë. Zyrtar të administratës së tij, mes tyre drejtuesit kryesor të bashkisë së Bulqizës. Okay. Pra praktikisht SPAK-u dje ka shkrirë bashkinë e Bulqizës. Pra mes të arrestuarve është kryetari bashkisë. Është nën kryetari e bashkisë Enkeleda Leshi. Është drejtori urbanistikës, është sekretari i përgjithshëm, po ashtu i bashkisë, është një nga drejtorët e bashkisë, është drejtori mbrojtjes civile po të bashkisë, është ish drejtori juridik i bashkisë dhe pastaj të tjerët janë pjesëtarë të. Pra, praktikisht SPAK-u dje ka shkrirë bashkinë e Bulqizës. Në fakt unë në komentin e parë që bëra dhe në momentin që dhash lajmin pata fut dhe një fjali duke i rikujtuar ngjarjen e vitit 2020, pra në janar 2020-s, mos gaboj diku nga data 13 janar, ku thoshe që i kam dalë borxhet personin fjalë, Lefter Alla, sepse po të ishte larguar që në atë kohë, sot nuk do të ishte mburë. A, nuk ishte me shaka ky status? Jo. Ishte për vërtetë? Sigurisht ishte. Okay. Dhe jo më kote kisha thënë këtë gjë, sepse një nga veprimet e para, sa po SPAK-u ka filluar detyrën si institucion i kompletuar, ka qenë pikërisht kjo çështje. Unë atë kohë pa publikuar një video, në të cilën shfaqej zoti Alla në një ambient publik, pra ishte një lokal, që nuk ishte ambient i mbyllur, do të ishte tjetër gjë, pra ishte një ambient publik, madje në banakun e lokalit. Lokali është në ose ishte në kryeqytet dhe shfaqej duke konsumuar lëndë narkotike të llojit kokainë. Atë ishte duke bërë gjithë veprimin që bën një përdorues i kokainës. Tani, çdo njeri që mund të jetë përdorues, sigurisht ligji parashikon në rastet e rënda dënon trafikantët e përdorusit. Problemi në rastin konkret ishte fakti që përdorusi ishte vendimarrës, ishte njeri me imunitet, ishte njeri që kishte marrë votën e qytetarëve. Dhe Bulqiza pavarësisht është një nga njësitë vendore më të varfra të Republikës, është një nga njësitë vendore më të pasura me pasuritë që zotëro. Është vëmburimi kryesor i kromit në Republikën e Shqipërisë dhe çuditërisht në vendin ku të pasurit bëhen më të pasur, se që janë, banorët aty qyteti bëhen dhe më të varfër se që janë, punojnë si slavër në atë vend, nuk përfitojnë asgjë nga pasurit, madje ata vuajnë fatkeqësit e pasurive të mëdha që kanë në toka e Bulqizës. Dhe ky njeri nuk mund të ishte pra drejtues i kësaj bashkie. Aty kishte dhe një histori interesante, sepse zoti Alla e mori mandatin nga daja i vetë. Pra para ti, ishte kryetar bashkije, përfaqësues si Lëvizjes Socialiste për Integrim, daja i ti, dhe Lefter Alla, shiritin pra në ceremonia, ka dërzuar daja i vetë dhe e ka marrë kështë kryetar bashkije përfaqësues si Partisë Socialiste. Sigurisht që në këto kushte